E shtuna ka rikthyer problemin e trafikut rrugor në Durrës. Moti i ngrohtë i kësaj të shtune ka sjell pushuesit e parë tre qytetit bregdetar. Kjo ka bërë që prej paradites trafiku rrugor të shtohet ndjeshëm në qytet. Pamjat e marra nga operatori Adrianet tregojnë bigarkesën në rrugën e qytetit. Problematika është parë në mbikalimin e Shkozetit, ku mjetet janë bllokuar në trafik për minuta të tëra. Edhe në pjesë të tjera të qytetit, si rreth rrotullimi i sheshit Pranvera apo stacioni i trenit, situata ka qenë e vështirë. E gjithë kjo vjen si pasojë shtimit të mjeteve në qytet dhe problemeve që Durrësi vazhdon të ketë me parkimet. E rëndë ka qenë situata me trafikun edhe në hyrje të zonës së plazhit, aty ku është përqendruar dhe numri më i madh i qarkullimit të automjeteve.